Një balen e bardh beluga e supozuar si sfiuna e Rusis u gjetë ngordur të shtunën, tha Marine Mind, një organizatë norvegjeze jo fitimprurse që po gjurmonte lëvizjet e saj. Me pseudonimin Valdimir, një kombinimi fjalës norvegjeze për balenën dhe emrit të presidentit rus Vladimir Putin, media norvegjeze NRK tha se balena u raportua për herë të parë ngordur nga një burr me djalin e tij që po peshkonin në gjirin Risavika në Norvegjinë jugore. Valdimir nuk ishte thjesht një balen, por një dritshprese. Një simbol i lidhjes së thellë mes njerëzve dhe botës natyrore, tha organizata jo qeveritare Marine Mind në rrjetet sociale. Valdimir mbante veshur një farzmore me atë që dukej të ishte një montim për një aparat fotografik të vogël, kur u gjet për herë të parë në vitin 2019, pranë ishullit Ingoja në veri të Norvegjisë, rreth 300 km nga kufiri detar rus. Në veshjen e balenës ishte stampuar Equipment St. Petersburg në anglisht. Balena ishte shumë e interesuar për njerëzit dhe ju përgjigjej sinjaleve të duarve, duke bërë që Agjencia e Inteligjencës Vendase të Norvegjisë të supozonte se ishte mbajtur në robëri në Rusi si pjesë e një programi kërkimor përpara se të kalonte në ujrat norvegjeze. Sa kaq, Moska nuk i është përgjigjur asnjëherë akuzave për Valdimir. Disa media vlerësuan se Valdimir ishte rreth 15 vjeç. Balenat beluga zakonisht jetojnë nga 40 deri në 60 vjeç.